Hygirta Meta, vetëm 19 vjeqe, dyshohet se ka vrarë të atin 10 dit më parë dhe ka groposur trupin e ti në oborin e banesës. Në dëshmin e saj, krimin e ka kryer e vetme. Shkak për këtë krim të denjë për një skenar filmi, është bërë fejesa me ndëryrje në familje. Duke respektuar traditën e zonës së Krujës, pre nga vinte kjo familje, krye familjari kish vendosur të afejon të vajzën pa dëshiren e saj. Familjar të afërm jam shprehur se i njinin familjarët Meta, njërës të mirë dhe janë çuditur nga ngjarja. Me origjinë është nga fshatin Shumëri i Krujës. Pa? Është vendosë këtu me banim ka vite, shumë vite. Ka pas një familje shumë pakën për ne, nga që njohim. Të mirë, vetë ka qenë shumë i mirë. Ai punonte rojet të makinat, varrez makinash. Ai ka dy çonë dy vajza. Pa. Një nga vajzat e ka djalim. Ne e njohim për familje shumë mirë. S'kemi pas asnjë lloj dyshimi për shembull se çfarë konfliktesh kanë në shtëpi. Ka rreth 2 javë që na kanë thënë se nuk kanë në shtëpi. Ka humbur. Dhe vetëm kaq. U interesoshim, pyetshim nëse ngjetura ka në shenjë, ka në fjalë në punë. Absolutisht. Më vonë kemi marrë vesh që është gjetë makina në dikun këtë pagorinia që është ajo. Vetëm kaq. Nëse sot, na njoftun që është gjetur. Pa, e dihet ajo informacionet si merren, si e bërë. Ashtë tradite shqiptarit njoftem një e tjetrin për fatkesi. Ju e morë veshtë në përmjet televizorit, ju e këni donë njoftimin. As nga tresa familjare, përsej për këtë familjes me fmit apo me gocën, e kupton, e shumë i dashtur, shumë i respektueshëm ka qenë. Absolutisht, absolutisht, ditës kemi pasi njëri aty në atë vend. Do me tonë, për bazë pistime që është, unë kam balkonin dhe qëto... Kur mërë bërë duku? Kur mas tre diqë. Jo, absolutisht, absolutisht, ka qenë shumë familjarë i regullë ka qenë. Dyshime të forta kam bi faktin se bashkëpunëtorë të ngjarjes kanë qenë dhe familjarë të tjerë, nëna dhe vëllezrit e autores së dyshuar të ngjarjes. Si pas familjarve dhe banorve, është e pamundur që 19 vjeçaria të ketë vepruar e vetme. Ajo vajzë nuk më dhët një pulë, jo njëri. Më gjatë se ka pranua jo, nuk di të them. Sepse ato e në qështë të mrenç me ato. Vajza ka qenë vajzë shumë e mirë, studente. Vajzë respektuar. Nuk shkon në një fare që ajo të bojë këtë veprim, absolutisht. Nuk kam informacion fare se do fejo është vajzë. Nuk kemi asnjë lloj informacioni që ka pas konflikt se vajza do të fejoj. Jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Ka ndodhë kjo të shirë, ja ka ndonë vajzës, nështë, ku t'ju? Vetëm ata e din. Ata e din vetëm familjarët e vetë dhe punë e shtetit, do më thonë. Ate nuk e dihun, ate nuk e dihun, zgjini ju, nuk jam shtet. Ma e urt, mon, bot, non ose bote. Një gotë se ka të martume, dyshuna të pa martume, ka dhe vajzën, do më thonë që më duke të pas ka pas prak feje se diçka e tillë, nishëm. Nishëm? Me shkesi. Së pa mërbenja të shise, ajo trupi, ajo vajza 19 vjeqa, ajo është trup nuk është në gjigande që të ngrej. Po pa tjetër se, diçka këtu në këtë mese, të hapet gropa, se gjë e gropi me të rëgjusë që më thot i vlaj mu. Vlaj vetë është i abishëm i shkreti, i manitëm, si nëllë i tha mu të këshu kjo pun mërë bukëta. Të tre fëmijët edhe nana përshirë, se s'ka mundësi, se të ashi të vrasi shëburin. A kupton një fëmijë dhe mos ta di nana, mos ta di djali, mos ta di tetë se nuk është varros dikun i larg, një distancë për shkakun që e ka marr makinë dhe e ka larguar nga ajo është mëna familjes, mëna territorit të borr. Ngjarja e rënd ka ndodhur në Shëmblash të Durrës 10 ditë më parë. Fillimisht 50 vjeçari u deklarua i humbur nga djali i tij, ndërsa në sajt të veprimeve të mëtejshme të policisë dhe përgjimeve midis familjarëve është bërë mundur gjetja e trupit të viktimës i groposur pranë një kasolle ku mbaheshin bagëtitë. Ditën e nesërme pritet të kryhet ceremonia mortore, ndërsa zbardhja e plotë ngjarjes mund të çojë në arrestime të tjera.